bëhet nami në rrjetet sociale. Bora dhe Donaldi janë sërish bashkë dhe ja çfarë po planifikojnë. Megjithse nuk kanë patur asnjë reagim nga vetë dyshja, as në fakt. Kjo vërteton se prej javësh po përflitet për një rikthim mes Bora Zemanit dhe Donald Veshaj. U tha se vetura po shtëpisë Borës ishte e Donaldit, pastaj dyshja u dhëtuan drejt Austrisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ditën e sotme nga burime të sigurta, ka publikuar lajmin se Donaldi dhe Bora do të vinë me një projekt së bashku. Sipas tyre, dyshja janë rikthyer dhe do të shfaqen publikut së bashku në një projekt muzikor. Çifti Bora Donald do të jenë protagonistët e rëndësishëm në këngë, pasi bëhet e ditur se dhe teksti ka të bëjë me historinë e tyre të dashurisë. Ata do të xhirojnë një videoklip jashtë kufijve të Shqipërisë, bëjnë të ditur burimet e tyre dhe së shpejti do të publikohet edhe përmbar opinioni publik. Pa diskutim, kjo histori duket se do të përfundojë ashtu siç edhe publiku e ka kërkuar, pasi është komentuar se tepërmi sa ajo çfarë dëshirojnë fansat e çiftit, Bora Donald është rikthimi i tyre.